Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e martë, jemi në javën e 9 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java e parë psalterit. O hyma e janë ndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Krijuesi i madh i rruzullit, që nxjerr truallin e botës, duke ndar ujrat e mërzitshme, të patundshme e bërë tokën. Duke hedhur farë gratëqore, me lule të kuqe e mbushe, mbarsuar me frytë të halisej, e ushqen të këndshmen të jepte. Plagët e mendjes së djegur, pastro me forcë të hirit, që me vaj të shlyej veprat, të shuaj hovet e mbrapshta. Urdhrave të tu të bindet as një liksi të mos qas, të gëzoj duke umbushur me të mira, të mos njoh shfaqje vdekjeje. Bëjo atër i drejti dhe u birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues në shekuj të shekujve. Amen. Antifona e parë. Lartësoj o Zot Krishtin tënd, dhe ne do t'i këndojmë nga dhënimi tënd. Psalmi 20, lutje për fitorin e mbretit Mesi. Të dëgjoftë Zotin në ditë të vështirë, Zot të dalt emri hyjt të Jakobit, ta qoftë ndimen prej shenjtrorës e të mbroft nga Sioni. I rënd në mend për të gjitha flitet tua, u kënaqë në flinë tënde të shkrumbimit, i plotsoft të gjitha dëshirat e tua, i qoft në vend të gjitha synimet e tua. U gëzofshim për ngadhnimin tënd, lart i ngriqshim flamujt për nder të emrit të hyjt, i plotsof Zoti të gjitha kërkesat e tua. Tani po e di se Zoti e shpëton të shuguruarin e vet, e dëgjon nga qielli i vet i shenjt, me fuqin ngadhnyese të së djathtë të së vet. Disa mburën me qere e disa me kuaj, ne në emër të Zotit hyjton jemi të fortë. Ata rëshqitën dhe u rëzuan, ne e qëndrojmë drejtë të pathyëshëm. O Zot, shpëtoje mbretin ton, na dëgjo kur të thërasim në ndim. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Lartësoje, o Zot, Krishtin tënd, dhe ne do t'i këndojmë ngadhnimit tënd. Antifona e dytë. I këndojmë këngë dhe himn e pushtetit tënd, o Zot. Psalmi 21. Falënderim për fitoren e mbretit Mesi. O Zot, mbreti gëzohet në sajet të fuqisë sate. Lot hare e mbush shpëtimi yt. Ti ja plotësove dëshirën në zemrës së tij. Nuk i përbuze lutjet e buzëve të tij. Që më parë i dhe bekime të mëdha mbi krye i vure kuror ari të kulluar. Tu lut për jetë e tij dhe ditë shumëta në jetë e jetës. E madhe është lavdia e ti në shpëtimin tënd, e stolise me madhërie me shkëlqim. Ti e bëre bekim për gjithmonë, e kënaqe me gëzim në pranin tënde. Sepse mbreti shpresën e ka në Zotin, në saje të besnikrisë të lartit Zot zdo të trandet, ngrihu o Zot me fuqin tënde, e ne do të këndojmë e do të valzojmë për ngadhnimin tënd. Lavdio atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. I këndojmë këngë dhe himne e pushtetit tënd, o Zot. Antifona e tretë. Na bërë o Zot një popull mbretërish dhe priftërin për hyjin tonë. Kënga kraso librin e zbulesës kapitulli 4, himni i të shëlbuarve. I denje o Zot hyjyn, të marrësh lavdin, nderin dhe pushtetin, sepse ti krijove gjithçka, dhe me vullnetin tën gjithçka u bë dhe u krijua. Ti e i denjë o Zot të marrësh librin, dhe ti asgjidhësh vullat, sepse që prerë dhe me gjakun tënd i shpërbleve për hyjin. Njerëzit e çdo fisi, gjuhe, populli dhe komësie, dhe i bëre për hyjin ton mbretëri dhe priftërin, dhe ata do të mbretrojnë për mbi tokë. Idejnë është qenjë i prerë të marë pushtetin, pasurin, dijen.
fuqin, derin, lumturin dhe lavdin. Lavdi o atit e birrit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Na bëre o Zot një popull mbretërish dhe priftërin për hyjin tonë. Leximi i shkurtër marr nga letra e parë e Shënjonit Apostull kapitulli 3. Shikoni ç'dashuri të madhe na dhuroi Ati, saqë quhemi bitë e hyjit edhe jemi. Të dashur, tani jemi fëmijët e hyjit, por çka do të jemi ende nuk u zbulua. Ka çdim, kur të shfaqet do të bëhemi të ngjashëm me të, sepse do ta shohim ashtu siç është. Përgjigje e shkurtër. Fjala jote o Zot qëndron për amshim. Fjala jote o Zot qëndron për amshim. Besnikria jote brez pas brisi. Qëndron për amshim. Lavdi o Atit e Birrit e Shpirtit Shenjt. Fjala jote o Zot qëndron për amshim. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Shpirti ime are i brohorit hyjit sholbuesi tim. Kënga e Virgjërës së Lumës sipas Lukës Ungjëlltar kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti ime madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit hyjit sholbuesi tim, sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtorin e vet të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse punë të më dha bëri për mua hy i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti, moshira e ti i brezni më brezni, për ata që e druajnë, e tregoj fuqinë e krahut të vetë, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rëzoj princat prej fronëve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit, me të mirë i mbushi ata që s'kishin që të hanë, e të pasurit i nisi duar thatë, ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë, duke sjell në mend më shiren, syu a pati premtuar e tërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të ti në amshim. Lafti o Atit e Birrit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Shpirti im me hare i brohorit hyjit shëlbuesit im. Lutjet e besimtarve. Krishti Zot jeton ndër ne, që jemi popull dhe prona e Tij. Atij ti brohurosim. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. O Zot, mbret të sunduesi të gjithë popujve, shndriti ata që ju udhëheqin, që sipas ligjit tënd ta nxisin harmoninë dhe të mirën në përgjithësi. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. Ti o Zot, duke u ngjitur në lartësi, i more me vete skllëvër. Ktheju alirin vëlezërve tanë të cilët janë të robruar në trup apo në shpirt. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. Ndihmoju të rinjve që tu realizohen kërkesat e drejta. Dhe me zemër gjerësit i përgjigjen thirrjes sate. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. Bëj që fëmijët të ndjekin shembullin tënd. Dhe të rriten në urti dhe hirësi para hyjit dhe para njerëzve. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. Pranoj të vdekurit në mbretërinë e amshuar, ku edhe ne shpresojmë se do të mbretërojmë së bashku me ty. Na dëgjo o Zot për lavdinë e emrit tënd. Atyn që je në qiellu, shenjtrovte emryt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorëve tanë. E mos në lërë të bijem në tundem, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hy, ti deshe që në saje të bisis e hirit të jemi bi të dritës, bëj që kur të mos në zutroj erësira e gabimit, por për her të jemi të shndritur me shkëlqimin e së vërtetës, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zotin a bekof në ruajt për qdo së keqi edhe në odheq në jetën e pasosur. Amen.